Ministria e Drejtësisë do të prezë deri në mesnat kandidatët për antar të grupit punues, që do të hartojnë ndryshimet kushtetuese. Partitë në pushtet kanë bërë të ditur tashmë emrat e përfaqësuesve të tyre. LSDM propozoni ish deputetën dhe sekretaren aktuale të përgjithshme të Kuvendit, Svetanka Ivanova. BDI ka emruar deputetin dhe kryetarin e Komisionit për Çështje Evropiane Arber Ademi, ndërsa Alianca për Shqiptarët deputetin Remzi Memedi. Jo zyrtarisht përfaqësuesit e tyre i kanë propozuar dhe partitë më të vogla nga koalicioni qeverisës, ndërsa nga opozita përfaqësuesin e saj sipas të gjitha gjasave do ta ketë vetëm Besa. Pjesmarrja në grupin punues është refuzuar nga VMRO-DPMNE-ja, e Majta, Alternativa dhe Lidhja Demokratike. Sipas kryeministrit Dimitar Kovacevski, një lëvizje e tillë partive opozitare është e pritshme, por ai shtoi se integrimi evropian nuk duhet të jetë pengi i karrierës së një personi. Pavarësisht mos pjesëmarrjes së opozitas, procesi për ndryshime kushtetuese do të vazhdojë. Pas të bëhe ndryshime, do të kaloj në një diskutim publik para komunitetit akademik, para organizatave jo qeveritare, komunitetit të biznesit, medjave, për t'u njohur me qytetarët dhe më pas do të filloj procedura parlamentare në kuvend, ku ka komision kushtetues, tha Dimitar Kovacevski, krye Minister. Lideri vëmëro dhe pëmënejës Hristian Mitzkovski, thotë se nuk do të përkrah ndryshimet kushtetuese. Un jam i vetëdijshëm se ata nuk kanë tem tjetër. Un jam i vetëdijshëm se ata nuk kanë asnjë projekt tjetër. Nuk ka as reforma as politik dhe në mënyrë të vazhdueshme si pllake prishur gramofoni, do ta përsërisin atë. Ndryshime kushtetuese, ndryshime kushtetuese. Un këtu e mbyll këtë temë. Dje e mbylla temën me komisionet. Sot e mbyll temën me ndryshimet kushtetuese. Prej tashit utje, Përgjigjin e dini, ndryshime kushtetuese nuk do të ketë, dhe Arisian Mitzkovski kryetari vëmëro dhe pëmënes. Ministri i drejtsis Krenar Loga gjatë ditës së sot më është takuar me ambasadorin Amerikane Ageler. A i ka thënë ambasadores së është rëndësishme që opozita të marë pjesë në proces. Ndryshe presidenti Stevo Pendarovski me këshiltarin Aleksandr Spasov, Dragan Tilef nga Sekretariati për qështje Europiane do të kenë përfajcues të tyre në grupin punues të Ministrisë e Drejtsis, ndërsa do të ketë dhe njohës të së drejtës kushtetuese dhe përfajcues nga Ministria e Punve të Jashtme. Nga Ministria njoftuan se listën zyrtare të, të antarëve do të ashpallin nesër.